Stok. Srbi se nekako, Srbi se nekako teže odlučuju na sve, teže odlučuju na sve. Sa druge strane, Šiptari nisu imali, sa druge strane, Šiptari nisu imali, ali kada sam ja određen, kada sam ja određen, Dobijeni podaci iz vojske, iz BIE, iz vojske, sudova, iz vojske, sudova, Puno teško. Puno teško. Які уїн, які ціни душу, які ціни душу. Які уїн, які ціни душу, які ціни душу. Gojta, Shqipta, Alban Grune, Sari, Alban Grune, Sari. Prandaj lektor. Prandaj lektor. They use the greatest weapon at their disposal. At their disposal. 1200 years, 1200 years of silence. Pičke su tvoje baleve, a? Pičke su tvoje baleve, a? Jedva sela lepo, jedva sela lepo. Ružno ste, ružno, čekaj, ružno ste, ružno. Teže odlučuju na sve drže. Sa druge strane, Šiptari nisu imali nikakav problem. Ali kada sam ja određen, to je bilo 2002. godine, da sarađujem sa jednim timom koji istražuje zločin na nas Srbima. Nikad u to vreme je boravilo osam timova haških tribunala. Onda su dobijeni podaci iz vojske, iz BIE, iz vojnih sudova i onda su ti dokazi dostavljeni u papirnom formi, dokazi 50.000 dokaza. Imamo sada Hašima Tačija konačno u zatvoru. Je zločinac broj 1 na Kosovu i Metohiji jer je nosio najveću odgovornost za delovanje terorističke OVK. Had any evidence. Let me be perfectly clear here. We never had any evidence that the UCK General Staff, Thaçi, others, we never had any evidence that they had directed that the abduction or the capture or seizure of Serbian journalists or LDK activists. We never had any evidence of that. Let me be perfectly clear here. We Për të afërt veçanërisht me tajkunët në pozit. Isa Mustafa, kryeministër, nuk e bën dot këtë. Ai nuk po merret me ekonomi, por me demarkacionin e parë. Zatën e ka vështirë të merret me ekonomi Isa Mustafa, sepse magjistraturën dhe doktoraturën i ka në kundërshtim me njëra tjetrën. Magjistraturën e ka në frymën e socializmit dhe qeverisë. Kemi emra biznesmenësh që për një kohë të shkurtër i kanë shumëfishuar pronat e të ardhurat e tyre në mënyrë eksponenciale, duke tejkaluar edhe Bill Gatesin dhe Steve Jobs. Mirë po të ne në Kosovë Bill Gates dhe Steve Jobs janë dy vëllezër. Blerim dhe Shkëlqim Devolli. Ata janë pasuruar shpejt dhe shumë përtej imagjinatës së tyre dhe përtej njohurive tona. Thua se kanë bërë ndonjë inovacion në fushën e teknologjisë informative, por si Gates e Jobs. Për pak vite, këta u bërë pronar të kompanive më të fuqishme në vend, si fabrika e miellit Emen Silosi, Qumështorja Vita, Prince Cafe, fabrika e sfungjerit Komodita Doppio, fabrika e lëngjeve Tango, Z-Mobile, qendra e homologimit, terminali doganor në Prishtinë, Pejë, Mitrovicë, Birra e Pejës, thuhet se edhe televizioni Klan Kosova është i tyre, e të tjera, e të koji 1981. Godine nisu prihvatili demonstracije, danas dobrim delom šuruju sa Albancima separatistima muslimani. Në kohën e përpashme kanë qenë shqiptarët musliman deri në qeveri më të naltën e ma. Ma në fund e ma, kur janë ra.